Përshëndetje, zonja e zotrinë me televizion 21 dhe kjo është Klik Plus, si që ju paralajmëron gjatë debatet me kandidatët për rektor të Universitetit Shtetëror të Tetovës, sonte jemi me kryetarin Aliansës për Shqiptarët, zotrinë Arben Taravari, doktor, zotri Taravari, zotri kryetar, mirëserdha, respekt. Mirëmbrëma, Fatmir, faleminderit për ftesën, kënaqësi çdo herë mysafir në TV 21. Respekt, e çmoj shumë. Jemi në një kohë ekstrem interesant, kur gjatë ditës sot me vërshuam nga lajmet i fundit është kolegu juaj, ta themi ashtu, zotri Merko, Ramiz Merko, kryetari komunës së Strugës, dikur një oponent shumë i fuqishëm, tani më në 4 mandate si kryetari Strugës dhe është përfshirë në listën e zezë të Shtetet Bashkuarat Amerikës me arsyetimin që ka ndikim në gjyqësor dhe korrupsion, çka e bjen kjo për juve, zotri kryetar? Ne si parti politike, një prej personave, shumë persona të BDI-s i kemi kritikuar vazhdimisht, një prej personave që më së shumti e kemi kritikuar, ka qenë zotri Ramiz Merko, kryetari aktuali i komunës Strugës. Thjesht e pritshme për neve si parti politike, në qofë se vendosen njërës të cilet kanë ndikim negativ në gjyqësor, në mënyrën se si e trajton pushtetin, si u theq. Gjitha punët të cilet i dim edhe me universitetin të cilin e u theq në Tetov, duke ima parasysh të gjitha rrethanat, thjesht një vendim të cilin e përshëndesim prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Mendoj se në qofë se duam drejtësi dhe në qofë se duam demokraci, duhet do gjërat të tuan hapur. Dhe ne si parti politike e përkrajmë këtë vendim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, jo vetëm për zotri Ramiz Merko, në qofë se ka edhe persona tjerë të këtil, pa marë parasysh përkatsis etnike apo partijake, mendoj se është momenti që të thuan disa pun hapur ashtu si duhet. Besoj që Ramiz Merko si kryetar komune i BDI-s, po edhe si antari kryesis qëndrore të BDI-s, me sa e di, është momenti që unë shdojrë kur analizoj diçka nisem prej vetë vetës, vendosim në kur të ati, në këtë moment mendoj se a i duhet të jep dorhetje në qofë se analizohet aspekti moral, s'paku një periudhë të pushon, apo partia BDI të kërkon prej ati që të largohet prej postit dhe të hapet procedurë për të parë a janë vërteta këto të cilet i thot ambasadori i apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Departamenti Amerikës, ambasadori Aguilera, ka shënu, ka thonë, nuk është vetëm njëri nga. Ajo është përfaqësuesja e departamentit të Shtetit. Zëri Amerikës, sa? Kështu që mendoj se është momenti që të reflektohet dhe të jep dorekje të parevokueshme, s'pak në fillim, për arsye morale. Dhe të hapen hetime dhe të shifet ta është e vërtet. Besoj se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk japim vlerësime të gabushme. Në bazë të përvojave të deri tashme, atyre u duan shumë prova apo shumë fakte për cilë vendime të këtila. Dhe në qofë se ka dyshime, unë mendoj se këtu është hapsirë për prokurorim, po edhe për gjykatën për, si është për korupcion të lartë, që të shef edhe të hapë procedurë, në qofë se është e vërtet, mendoj se duhet të meren edhe vendimet të caktuara. Për ndryshe, nuk mundemi ta luftojmë fenomenin e korupcionit. Në qofë se i mbyllim sytë dhe i anashkalojmë faktet të cilat i jep një shtetë të cilin ne e konsiderojmë si djepi demokracisë, që besoj se ditët në vijim do të reflektoj edhe partia për cilës vjen, po edhe vetë kryetari komunës Strukës. Kur i lexojmë dyshimet për cilat është përfshirë në listën e zezë amerikane, është ndikimin gjyqësor. Qysh e përkthejmë këto, që të kuptojmë gjithë? Tek ne vësht ka dikush, a është poenta që dikush ka ndikim sa që mundet edhe në lanë të caktuara të ndikoj që të mos gjykohen, ose të tërhiqen, landët ose që të zhdukën landët, që është këtë ndikim në gjyqësor? Fatmir, besueshmëria në gjyqësor në Maqedoni fatkeqësisht është aktualisht 2.7% të qytetarëve i besojnë gjyqësorit dhe prokurorisë.
Ne në qofë se ju kujtojmë përgjimet e vitit 2015 bombat e zotri Zaev, në qofë se zgaboj, kishte edhe disa për përzgjedhjen e gjykatësve apo prokurorve, mos ma zeni për të madhe se tamam s'më kujtohet, në Struk, në qofë se zgaboj, dy persona të vëmëros që flisnin se si mbas preferencave të njerëzve të caktuar edhe përzgjidhen prokurorët apo gjykatësit në Struk, dhe kjo është pasoja asaj që besoj se një prej shumë argumenteve të cilët i ka Departamenti Shtetit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, besoj një prej arsyeve është edhe kjo, po tash ato kanë fakte shumë më të mëdha se ne si qytetarë të rëndon, se me siguri ka edhe ndikim në prokurori dhe në gjykat. Ne moti e kemi thënë si parti politike se fatkecish nuk themi se gjithë gjykatësit dhe prokurorët janë të këqi, edhe ndër ato ka njerëz të ndërgjeshëm, të moralshëm dhe të mirë, por një pjesë e madhe përzgjidhen në bazë partijake dhe mandej komplet shteti është peng i këtyre njerëzve të cilët janë thjesht jo njerëz të cilët sjellin vendime ashtu si duhet për gjykata apo në për prokurori, po sjellin vendime në bazë të porosive prej partive politike. Këtu konkretisht bisedohet sepse në pushtet këto 20 vjet nuk ka qenë parti tjetër përveç Bashkimi Demokratik për Integrim, dhe mendoj se influencë më të madhe se Bashkimi Demokratik për Integrim asnjë parti tjetër edhe s'ka pas mundësi të ndikon në gjykata dhe në prokurori. Tani, nëse lexoj drejt atë që tha, që në bazë të paktën për arsye morale do duhet të japni dorëheqje, sepse kthejnë veten e parë si do veprojnë ju si kryetar, po që se i do një partije, po që se do një kryetar eventual luaj do gjindej në një listë të tillë të zezë të sanksioneve të Shteteve Bashkuara. Tani, çfarë prisni si do të reagoj partneri juaj zotri Ali Ahmeti? Nuk e di, nuk ndërhyj, ajo është më parti vete dhe besoj se i sjellin vendimet. Unë e thash, po të isha në vend të Ramis Merkos, jo nesër, për sonte, kisha dalë me deklaratë se prej sot aktiviteti im si kryetar komune pauzon, caktohet një ushtrus dhe tyre për 6 muaj dhe të jepet hapësi të organizohen zgjedhje të parakoshme, lokale, dhe në qofë se isha kryetari partisë dhe një prej kryetarve të komunave të Aleansës për Shqiptarët, jo nesër, për sot, e kisha kërku kryetarin e komunës që është prej Aleansës për Shqiptarë dhe e kisha lutë që ta bën këtë akt mbi të gjitha moral që të tërhiqet edhe të tregojmë se miku dhe aleati kryesor i Shqiptarëve ashtu si e konsiderojmë Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe duhet t'i respektojmë vendimet që i sjellin ato në moment që një person vendoset në listë të zezë, besoj se duhet të jemi të vetëdijshëm se duhet disi të distancohet prej strukturave politike. Politike dhe vendimarrëse. E thash, do me thënë, në emrin tim si kryetar komune, po të isha, po edhe si kryetar partia, po të ishte një kryetar i Aleansës për Shqiptarë, si kisha vepruar. Kuptoj, më kujtohet, kur e quanit nga kjo studio, regjim hibrid këtu qeveri. Absolutisht. Ende vazhdo një ta quni këtë që jeni pjesë e koalicionit tani. Për momentin ne jemi pjesë e koalicionit, ajo është pa kontestueshme, po mendoj se jo vlerësimet, nuk ishte hibrid, regjim hibrid, nuk ishte vlerësimi. I juaj po e quani të bazë të vlerësimeve që kanë dhënë. Po, kishte institucione ndërkombëtare, në të se zgaboj Freedom House, Freedom House. Tha që Maqedonia është regjim hibrid. Në qoftë se përsëri tash Freedom House e konsideron Maqedoninë si regjim hibrid, përsëri do ta themi atë, pa marr parasysh se ne jemi pjesë e qeverisë, vlerësimet ndërkombëtare, të cilët mendoj se janë mjaft kredibile, duhet të respektohen dhe në qoftë se na kritikojnë edhe neve për ndonjë prej digasterve apo ministrive apo prej drejtorive që u theqim, ne duhet jemi të plot vetëdijshëm, jo të komentojmë a është në rregull apo s'është në rregull, thjesht sjellim vendime të cilët do të jenë në vi me vlerësimet ose rekomandimet që dalin apo rekomandimet po të institucioneve ndërkombëtare, them, të cilët kanë kredibilitet të jashtëzakonshëm. Kjo situatë me zotrin Merkon,
A e vë në çfarë do forme, në siklet, telashe, problemi koalicionit qeveritar? Po se në veçanti partnerin tuaj BDI? Nuk besoj. Më thënë, kjo është pune brendshme BDI-së përsërine, këtu e komentojmë si njerës të cilat nuk jemi antar të asaj partije. Përsëri vendimet përfundimtare definitive i jep partia të cilës i takon personin në fjalë. Besoj se edhe kryetari komunës Strugës, po edhe kryesia apo kryesia e ngushtë apo kryesia më e gjerë e Bashkimit Demokratik për Integrim, duhet të sjellë vendimet ashtu si mendojnë. Mund se ato edhe mund të mbajnë Ramis Merkon përsëri të vazhdojë apo të japin edhe një mandat. Kjo është më vendimi i Bashkimit Demokratik për Integrim, në të cilën ne nuk mund të përzihemi. Ne e themi si do të vepronim ne sikur të ishim në vend të atyr. Tanja, mendoni se ende ka korrupsion në qeveri, zotri Taravari? Dhe ku mund të ketë? Absolutisht, nuk ka qeveri ku mund të thuhet se nuk ka korrupsion. Unë mund të garantoj se ministrat ton dhe drejtorët ton, të cilët i kemi emëruar prej Aleancës për Shqiptarët, deri tash mund të them 110 ditë, nuk ka pas një aferë korruptive, nuk ka pas një skandal, dhe këtu mbaj përgjegjësi për drejtorit dhe ministrit të cilët ju thetin kuadrët e Aleancës për Shqiptarët. Për kuadrët dhe ministrit tjera nuk mund të flasë, përsëri them, ka vlerësime prej institucioneve të cilët i bëjnë këto analiza, dhe besoj se ato në qofë se vlerësojnë se në shëndetësi ka shumë korupcionat, e ne duhet të ulemi edhe të mendojmë në parti, apo e marë shoqëri informative, apo në një drejtori që u thejtë Aleanca për Shqiptarët, atër duhet të ulemi edhe të analizujem dhe me njerë të sjellim një vendim që duhet të bëjmë ndryshim. Për institucionet tjera nuk mund t'jap garanca, unë kontaktoj vazhdimisht, Bilem Bram kemi pas raport prej krejt ministrave dhe drejtorve para këshillit drejtues të partisë, dhe e thashe edhe para u thejtësve tanë të institucioneve se jam shumë i lumtur që spaku deri sot nuk ka pas ndonjë aferë korruptive apo ndonjë skandal prej drejtorëve. Unë nuk mund garantoj se dikush të ta garanton, nuk mund garantoj që asë për fëmijën tanë, e jo më për njerëzit të cilët i kemi caktu. Unë besoj të ato njerëz dhe jo rastisht si kryesie partijës i kemi caktu ato. Gjithsesi, të gjithë si njerëz kemi mangësi dhe dobësit tona, besoj se edhe ministrat, zavendës ministrat, drejtorët, zavendës drejtorët tonë mund të kene ndonjë mangësi. Po është dojerë kur të ketë diçka që vërte është fakt që e dëmton institucionin, apo i bënd dëm shtetit, apo është pjesë ndo një skandali sidomos korruptiv, po edhe ndo një skandali tjetër, atër duhet veprohet me njerë, aty për aty. Aty për aty. E përmendët ministra tuaj 100 ditëshe, të cilën neve media gjithmonë e kemi në konsiderat jashtëzakonshme për të kuptuar performancën vis-a-vi atyre premtimeve, të cilat zakonisht bëhen në një fillim të një qeverie, cila posa votohet nga kuvendi ose zgjidhet nga kuvendi. Në këtë rast i kemi gjithatë 100 ditëshin e ministrave tuaj nga përfshira ju në qeveri dhe ju zoti kryetar, thoni çka? Cili është rezultati, cilat janë projekte, cilat janë gjërat me cilat Aleanca për Shqiptarët tregon që për 100 ditë e bëm këta? E para dy javësh kishim një pres konferencë në cilën i prezantum rezultatet të cilët i kam bë ministrat Aleancës për Shqiptarët. Jo që unë e them, po edhe me kryeministrin kemi bisedu, po edhe shpesh takime që i bëj me njerës të cilët janë indiferent, njerës të cilët unë i konsideroj si njerës me relevansë në shoqëri, që nuk janë antartë partive, po edhe me gazetarë më ka ndodhë shpesh, në 3-4 javët ulemi e pim nga një kafe edhe bisedojmë, dhe konstatimi përgjithshëm është se ministrat e Aleancës për Shqiptarë dalojnë. Mund se është entuziazëm fillestar, po vërte i shosë që japin maksimumin prej asaj që mundem. Bile prej disa gazetarve kam pas kritika se edhe shumë pak bëjmë PR prej punve të cilët të realizohen, shumë pak të regohen publik. Thjesht ishte puna për shëndetësia ime. Për shembull, shumë pak njerëz e dinë që
ministri e promovoi, po disi kaloi heshtur azi sepse përditshmërisht në këtë periud ka ngjarje të lloj-llojshme dhe sidomos ngjarjet në veri të Kosovës, disi lajmet e kryshme shpeti humbin, e shëndetësia është program në të cilën, për shembull, çdo pacient, çdo njeri mundet gjitha analizat që i ka bë në për institucionet shëndetësore t'i shofe. Shëndeti im, pasti bebja im e certifikatën që e marin njerëzit, me njerë kur lind bebja, nuk ka nevoj të lëvizën për institucione. Ministri për shoqëri informative, më gati se 150 shërbime janë digitalizu. Në bëdhën, kjo e zvogron atë korupcionin e vogël. E vogël, ose në sportele, si One stop zakon. Shop, plot shërbime, me postën e Macedonisë disa projekte përbashkëta. Në drejtësi, gjithashtu tash e promovu, u promovua dje dhe certifikatat në gjuhën Shqipe, u promovua edhe etnia, të cilës i takon një njëri që mos ketë keq përdorime gjatë punësimeve që të gjithë kemi qenë dëshmitar të plot punësimeve, ku shumë Macedonas deklarohen si shqiptar, tash nuk do të mund bëhet ajo. Provimet e maturës së shpejti do t'jenë edhe në gjuhën Shqipe, edhe plot gjëra tjera të cilët sinqerisht nuk më kujtohen tash, po janë edhe plot projekte të cilët janë në rrjedha. Shembull, një gazetar një ditë më tha, pse nuk tregoni se në Tetov 15 vjet kanë probleme me ashensorët në spital, pse tregoni se janë porosit 7 ashensor, 3, dhe shpresoj se nga fundi i gushtit duhet të montohen dhe të përdoren, që është mund se punë e vogël, po shumë e rëndësishme. Ja, shumë e rëndësishme, ka pas shumë incidente po, dhe shumë lajme rreth. Pregaditja e parkingut në qendrën klinike në Shkup, ku mungojnë plus 200-300 vend parkime, qendra urgjente që pregaditet në qendrën klinike në Shkup, internistike që ka mungu, për vetingun pregaditja një konferencë ndërkombëtare për dhënë rekomandime ekspert jashtëm si bëhet kjo në Macedoni. Kështu që besoj se dhe shof se ministrat janë përkushtuar maksimalisht, po edhe zavendës ministrat edhe drejtorët, dhe mëse ka edhe kritikat saktume, absolutisht tem, të gjithë kemi dopsit dhe mangësit tona, nuk kemi njërës perfekt, po mendoj se e bëjmë dalimin dhe arim të bëjmë atë dalim diferencen, se vërte janë kyç punës me maksimum të mundësive të cilët i kanë. Dhe besoj kështu të vazhdojnë. Në qofë se e shovim se devjojnë dikund, atër duhet veprohet si parti politike, si edhe vendime që të ndryshohet, apo zavendësohet me një njeri tjetër. Me kuadrat të tjera. Tani, e gjitha përfshira ju në qeveri, në kohën kur vendi po kërkan me dëshprim ndryshimet kushtetuese, klasa politike përfshirë dhe juve, jeni një prej atyre që i keni vënë në dispozicion votën, duke u bashkuar në qeveri. Tani, neve 80 vota si opinion publik, 80 deputet nuk është që i kim parë që po bëhen. Dhe shumë pyetje që parashtrohen është tani në cilën fazë jemi. Ju dëgjojmë juve, erdhi VMRO-ja në pikën kur do t'i pranojë edhe ndryshimet kushtetuese. Ju dëgjuam para ditë, para tyre ditëve kur e tha dhe zoti Mickovski, ju të largohet BDI-ja nga qeveria, ju të kemi garanca nga BE-ja dhe një qeveri gjithëpërfshirëse. Tani, kjo është ajo pika që nuk i kemi informatat e mjaftueshme për të besu se do ndodhë. Dhe ju na thoni çka? Ne kemi hynë qeveri që të bëhen ndryshimet kushtetuese dhe nuk besoj spaku në komunikim që kemi me partit politike. Nuk ekziston parti politike shqiptare që nuk është për të arrit numri 80, përfshirë këtu edhe Aliancë për Shqiptarët pa dyshim. Unë jam optimist se do të arrihet numri 80 deri në vjesht, dhe s'dua ta mendoj dhe ta bëjmë analizë të opsionit në qoftë se nuk ndodhen. Në qoftë se Shqipëria ndahet prej Macedonisë, mendoj se do të ishte një punë shumë e keqe për Republikën e Macedonisë Veriut, dhe s'kisha desh as pak ta analizojmë këtë aspekt, këtë anë, këtë mundësi. Shumë mirë do të ishte që dy partit politike macedonase të kenë një farë konsenzusi, sepse këtu ato kanë telash realisht, shqiptarët tu kanë një telash, shqiptarët janë për krahas të integrimit të Macedonisë edhe në NATO edhe në Bashkimin Evropian, ne jemi veç pjesë e NATO, së tash në mbetet vetë në Bashkimin Evropian,
Deri para do kohësh, deri para një vjetë e gjysëm, Bashkimi Evropian ishte shoqëri elitare, jo geopolitik. NATO-ja po, ishte çështje sigurie. Kurse Bashkimi Evropian ishte çështje zhvillimi, drejtësie, gjitha çështjet të cilët janë të rëndësishme për një jetë kualitative. Mbas ngjarjeve të shkurtit të vitit 2022, unë mendoj se, jo unë mendoj, po kjo është atë që e thonë shumë lider të edhe të Bashkimit Evropian, pa edhe të SBA-ve, se më kyçja e shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian është çështje sigurie. Dhe besoj se çdo situatë e keqe ka një të mirë. Dhe ky invazion rus në Ukrainë besoj se do të katalizon dhe faciliton procesin e kyçjes sa më të shpejt të gjitha shteteve të Ballkanit Perëndimor. Macedonia ka shans që mund se nuk do të kthehet në qoftë se i fillon negociatat. Në qoftë se nuk i fillon negociatat me Shqipërinë, unë mendoj se të jemi një situatë mos dash zoti sikur me Bukureshtin 2008. Sakt. Ju kujtohet atë njësoj sikur tash plot lider evropian dhe amerikan, po edhe kryetari Bush në Bukuresht doli ditën e jetë, tha nesër Kroacia, Shqipëria dhe Macedonia bëhen antarë të NATO-s. Edhe atër kishte kokëforsi edhe të prezidentit Cervenkovski, edhe të kryeministrit Gruevski. Pasi në përgjime i dëgjum se kanë qenë të gatshëm për kompromise, po për diçka pak nuk është arrit marrëveshja. Atër ka qenë ideja që përdoret një emër për përdorim të jashtëm për Macedoninë. Republika e Macedonisë Shkupi, apo Republika e Macedonisë Veriore, dhe duke u garu me njëri tjetrin, Gruevski dhe Cervenkovski, kush është më patriot, kam vendosë që mos e pranojmë, dhe nesër me në të premten, antaret e NATO-s u bën Kroacia dhe Shqipëria, dhe Macedonia erdhen u këthyje Gruevski dhe Cervenkovski në Shkup, shpallën zgjedhje, me premtim se shumë shpet. Shumë shpejt Makedonia do hyje në NATO, edhe kishte ofertat të ndryshme me Greqin, negociatat, dhe na duheshte deri 2019 që Makedonia të jetë pjesë e NATO-s. Unë e kam frikën që mos në ndodhe për sëri e njëtë. Që të thonë, ja, vëmëroj e fiton zgjedhje tash, edhe ato e gjenë zgjedhje nëse shpejti, ose shpejti edhe 10 vite, unë mendoj se do ishte shumë për qytetarët e Makedonisë. Dhe këtu më lihet hapësir për ngjarje të ndryshme të cilët mund të ndodhin dhe veprime dhe faktor të ndryshëm të cilët mund të përfshihen në ndërligimin e situatës. Kanë tendenca, s'paku në bazë të informatave që i kemi, kanë tendenca që të krijojnë një defokus prej asaj që ndodh në Ukrainë. Më mirë se sa të ketë një defokusim prej ngjarjeve të invazionit rus në Ukrainë, se sa në vendet të cilët janë të vobekta, të cilët nuk kanë institucionet të fuqishme, dhe ku njerëzit janë kryesisht raste sociale, nuk ka vend më të mirë se sa në ato vende. Kështu janë edhe vendet e kryesisht vendet e Ballkanit Perëndimor, me plot emocione, me shumë pak arsyeshmëri, dhe s'kisha dëshë, mbas 5-6 muaj, shtulemi edhe të bisedojmë situatën çfarë dhe si vazhdojmë tash. Sepse nuk shof prej asnjë faktori politik relevant në Maqedoni që tregon se kemi opsion tjetër përveç Bashkimit Evropian. Domethënë nuk tregojnë alternativë tjetër. E shof kërkesën e VMRO-s për hyrje në fuqi pak më vonë, pas antarësimit në Bashkimin Evropian. Ne e thamë në preskonferencë, unë e thash para 5-6 ditësh se nuk do të pranojmë, basa sa i dolin edhe zyrtartë lartë të Bashkimit Evropian, thanë se ajo zbët. Në qofë se presin marveshje më të mirë se sa kjo, veç u ajap krahasimin e asaj qëfar ndodhi 2008-ën, mund eshin të përdorin Macedonin vetëm për përdorin të jashtën, dhe sot edhe në për emision e frigen, disa prej politikanve Macedonës, të thujnë Republike Macedonisë, për e thujnë Republike Macedonisë Veriut,
a kishin mundësi ashtu ta pranojnë dhe të jemi prej atëherë pjesë NATO-s dhe besoj se ajo do të na ndihmonte që të kyçemi sa më shpejt edhe në Bashkimin Evropian. Dhe tash mos ta ndodhe në 2033-shin apo 34-ën, ne përsërit kemi një ofertë më të rëndë. Kemi prapë në tavolinë negociatore, jo Antoni. Edhe shumë njerëz na ikin prej këtu sepse fillimi i negociatave realisht për shumicën e qytetarëve është një farë shpresë. Shpresë, thjesht shumë qytetarë thonë se presin se në qoftë se fillojnë negociatat mund të rregullohet e shteti, institucionet, dhe s'dua të vim situatë që të hupet edhe kjo shpresë. Mund se kjo shpresë mund të jetë edhe e rrejshme, po përsëri është shpresë. Kështu që ne si parti politike kemi thënë, s'na interesojnë kombinatorikat, kush me cilin edhe si do jetë një qeveri. Kjo është absolutisht e parëndësishme. Ne do të mundohemi... Më është e vënë si kusht, e kuptoni, nuk është që është e rëndësishme sa është të kushti, jo, dhe këtë cilët ju përgjigjen partit BDI, mande edhe ju rëzë. Sjellia e VMRO-s praktikisht i bën publicitet BDI-s, që thot BDI-as duhet tjetë. Bile, e kam thëm publikisht edhe me disa eksponent të BDI-s, unë kam mendu se jeni të koordinu. Edhe kam pas për shtypjen se BDI edhe VMRO koordinohen vazhdimisht goditen me njëri tjetrin, sepse kështu e rrisin rejtingun e partis. Kam shpek keqardje që se ka përment edhe aliancën, ta përment edhe në bënte publicitet. Të dyja po. A kam dyshime se janë të koordinum? Kam dyshime, realisht. Ende keni dyshime? Absolutisht. Keni diskutu me zotërin Aliametin për të kuptu? Po, po, kishim një takim me zotërin Aliametin, bile... Në Gostivarin, kom në Gostivarin, bile i kam të thënë se kur e tha VMRO-ja e mbajti këtë presë konferencë, unë e kam pas përshtypjen se jeni të koordinu. Se jeni koordinu që faktikisht kështu shumë shpesh ka ndodhe dhe në tjeveri, se ku ka tjerë VMRO-ja dhe BDI. Si do tjo, pa ma prasysh si është, për ne është me rëndësi VMRO-ja nuk ka kredibilitet saktoj kush dhe jetë në tjeveri dhe kush dhe jetë. Kush gjanë VMRO-ja, ose SDSM-ja, ose Arbeni, ose Aliu, ose dikush tjetër. Populli sovrani është i vetmi i cili e cakton kush dhe jetë tjeverisi e arqëm. Do me thëmë, kjo duket me tendencë, VMRO-ja, nuk e di, përsëri e themë, kam dyshime, po nuk do të të se është ashtu, veç i bërë një publicitet BDI-s, ma mirë se më këtë kohë të qaje VMRO-ja nuk ka për asnjë parti politike, sidomos në këtë periud, po përsëri kam shpresa, se VMRO-ja është parti shtetë formuese në Republikën e Maqedonisë, besoj dhe shpresoj se do të, sikur që ullë me Zotri Kovacevskin, do të gjejmë forcë, fuqi që ta të i kalojmë vete, sepse shumë kanë shku me premtime larkë për të këthy përsëri në ndryshimet kushtetuse. Për këni kemë fjanë, për VMRO ka shku me premtime shumë larkë? Po, dëgjoni, Zotri Mickovski shpeshe ka thënë se në këtë përbërje parlamentare nuk kalojnë ndryshimet kushtetuse. Ashtu e ka thënë? Në qofë se një deputeti VMRO-s voton, unë japë dorëheqje si kryetar partije. Ashtu e ka thënë? I ka shtime në shkru të notari, dyhere, trihere, këptaj? Në ndoj që shumë larkë u shku që ta aterohet. E tash pak kur ateroj, se janë të gaqëm bisedoj me prolongim të ndryshimeve kushtetuse, tash të votohen e të bëhen ndryshimet kushtetuse në basi të miratohet vendimi për shteteve të bashkimit e Europian. Si do tjof, përsëri është një farë këthimi pas, një farë sinjali që mund të ndodhë përsëri që VMRO dhe PMN të vendosën që t'i voton ndryshimet kushtetuse. Mendoj se një konsenzus i gjërë politik dhe shoqëror do t'ishte zgjidhja ideale. Bile, ne si parti politike e kemi përment dikundi fillim të vitit 2022 edhe si qeveri ekspertësh. Ajde, gjitha partit politike letë përcaktoj njërës caktuar, ekspertë caktuar, të cilët do t'jenë ministrë. Për dikasteret të caktuar? Për dikasteret të caktuar, të mundohemi këtë periud t'i kalujem dyshimet kushtetuse, e mandej letë këtë zgjedhje, ku shfiton, ashtu vazhdonë. Po edhe përbërjet brenda se ka tash këto dhe jenë, ato dhe jenë, pa marë parasysh, si do t'jovë që t'jenë kombinimet, ne do të mundohemi si Aliancë për Shqiptarët. Ndash jemi brenda të qeverisë, ndash jemi jashtë qeverisë,
do të mundohemi ta ndihmojmë këtë proces, sepse ky është prioritet mbi prioritetet për, për njerëzit. Më dhëmë, jo në çdo rast duhet shifet vetëm interesi partijak, po. Apo politik, njerëzit duhet shifet edhe interesi brezave të arshëm, edhe në këtë moment mendoj se të gjitha partit politike shqiptare, po edhe Macedona, se duhet të tregojnë racional, ta shfrytëzojnë këtë moment kur ekziston kjo kriz botërore në Ukrainë, që mund të mundëson Macedonisë me një dinamik pak më të përshpejtume, edhe jo të fillon negociatat, po edhe të bëhet pjesë e bashkimit e Europian në përmjet një trake të shpejt mundëse, në që fse pranojnë ja shembul e marë Ukraina, Macedonia, Serbia, Shqipria, Kosova kërkas është. Po besoj se... Besoj se edhe Kosova edhe Bosnia dhe jenë një, me një paket me shtetet e Balkanit perendimor. Tani, shkojmë një nga një, para se të dalim të krajonit, se dhe është me një interes dhe qanë si për ju, ashtu edhe për të gjithë opinionin, për të kuptu se si shenja po zhvillim. Zoti kryetar, nga momenti kur ishte konferenca e zotit kryeministit Kovacevski dhe zotriot Mickovski, krye opozitarit, e deri më sonte, e keni taku zotri Mickovski, keni taku kryeministin Kovacevski për të shpjegu saktësisht se ai dëshimi juaj që thoni që, që mos është komplot ose një loj shahut, një loj me opinioni publik e BDI-s me VMR-on DPMN-e, se qka është realisht, apo qka realisht është oferta, është serioze, është serioze? Me zotri Mickovski nuk jam dëgju moti ko. O i dhe përhaj, pësa ashtu? Po, a që ishte nevoja pas takimit me zotri Mickovski? Jo, jo. Unë personalisht s'jam taku, okay. S'kemi bisedu, kom pas takim, me zotri Kovacevski jemi dëgju, kemi bisedu. Dëgjoni, edhe me pas marveshje, normalisht, nuk dhe delë Mickovski të tote se jemi marveshje me BDI-n që bëm publicitet për njëri tjetër. Keni unë, kriminisë Kovacevski, a ma thoni, është kështu? Zotri Ameti ishte në komund Gostivarit edhe a i tha se nuk ka një gjithë të tjilë. Unë ja kam thënë troqë se unë kam dyshu që keni një farë marveshje, më mirë se në këtë moment të qaj bëmëroja, ose të të kritikoja, ose të të sedu këtë parti, nuk ka. Si do t'jof, pa marë parasysh. Unë uroj që zotri Mickovski të gjem forcën dhe fuqin brenda partiz vete të ateron, ashtu si i dha sinjalet para një jave dhe tash të mbanat vi, mos, pse edhe ato do vinë situatë rënd, vinë situatë rënë, sepse kemi shok miqë edhe në VMRO edhe në SDSM. Edhe unë di njerëz brenda VMRO-s me cilët komunikojmë normalisht, dhe cilët i shofim vendimet e partisë, se nuk janë të arsyshme, nuk janë racionale, se largojmë vendin për bashkimit e Europian. Këto momente Macedonisë nuk i duhet që të hyje me një krizë. Edhe në qofë se Shqipëria ndahet, mbetet me tre shtetet jashtë negociatave dhe në Kosova, Bosnia dhe Macedonia. Macedonia. Edhe mos ndodhe që një grup deputetës të vendosim më ndryshë, që mund ndodhe edhe kështu. Tash, unë nuk kam informata. Ka po dhe, a janë opcionet të cilat janë tavolina, po janë argumentet të cilat në i parashtronë? Në qashtet të ndryshme, bisedohet se ka edhe deputet të VMRO dhe PMNS të cilat mendojnë ndryshë. Që jeshtë edhe mund cilin vendim, votojnë ndryshë. Po të shovim zhvillimet si do të ndodhin, e them, ne si parti politike do të jemi support full për ndryshimet kushtetuse dhe për fillimin e negociatave tesh me Bashkimin Evropian. Besoj se do të jemi me një vide në komunikim vazhdueshëm me gjitha partit politike shqiptare. Mendoj se këtë kemi obligim moral spaku këtë periud, e pas asaj e shofim. E tani, që i bje kjo, sepse BDI-a, javën e kalume, ishim në studia me ministrin jashtëm, zotrin Bujar Usmani, në cili thoshte që BDI-a është ajo që i përfaqëson shqiptarët dhe jashtë të BDI-së mund kjetë kur kusht jetër në qeveri, dhe se Alianca ka tërgu sinjale që dhe ajo do të rriqet nga qeveria për t'ja akomodu kërkesën e VMRO DPMN-s. Po, në fakt, VMRO DPMN-i nuk tha për Aliancën, tha vetëm për BDI. Po,
e dëgjova pres konferencën e zotrit Mickovski, do me thonë ne BDI ka vendimet e veta, BDI-a është për momentin parti politike me sa? 12 apo 13 deputet. Aliansa për Shqiptarët është parti politike për momentin me 8 deputet. Ky është legitimiteti që i kemi si parti politike. Dhe BDI-a i sjell vendimet e veta, Aliansa për Shqiptarët i sjell vendimet e veta. Ne morëm informat se gjatë bisedave të zotri Mickovskit me përfaqësues të faktorit ndërkombëtar, përveç BDI-s është përmend edhe Aliansa për Shqiptarët. Okay. Kështu e morëm si informat, mund të jetë dezinformat. Edhe në presë konferencën e thamë, në qofë se për ne shumë e rëndësish është të bëhen ndryshimet kushtetuese. As pak nuk është e rëndësishme a dhe jemi pjesë e qeveris apo jashtë qeveris. BDI në qofë se vendos të jetë jashtë qeveris, në qofë se... Për ta akomodu kërkesën e vëmëros. Për ta përmbush ose akomodu kërkesën e vëmëros, ka thënë që delë. Sepse ashtu e thamë, zotri Mickovski në konferencë. Aliansa për Shqiptarët nuk ka sjell një vendim të tillë, po në qofë se kërkohet... Nga kush? Nga BDI? Se këto është... Jo, BDI... Jo, për gjithësi, në qofë se... BDI asë mund me au kërkoa, mund me au kërkoa. Jo, dhe gjoni, pa marë parasysh, neve na intereson që ndryshimet kushtetuese të mund të ndodhin. A do jetë Aliansa për Shqiptarët në qeveri, apo do jetë jashtë qeverisë, marrveshjen e presës Aliansa për Shqiptarët ishte jashtë qeverisë. Po, po e votoj, e kuptoj. E votoj. E kuptoj. Tash përsëri, për momentin është në qeveri. Në qoftë se mendohet, na sugjerojnë para se gjithash ato të cilët i konsiderojmë miq më të mirë të shqiptarëve, se duhet bëhen këto rokada, këto ndryshime, ne jemi të gatshëm për çdo gjë. Mi akomodua ato kërkesa. Por pa u akërkus dhe një biqeverizi, shalla. Vetëm të ndodhin ndryshimet kushtetuese. Vetëm edhe një sent, mos e harrojmë. Nuk guxon të ketë në Maqedoni qeveri pa shqiptarët. Kur s'ka ndodhë këto 30 vite, dhe përsëri nuk ndodhen, nuk guxon të ndodhen që të ketë qeveri që mos ketë... Ama tani një kontradiktor, zotë i kërkuar, po thoni që nëse na kërkojnë të dalim, dalim. Por po thoni që nuk guxon me pas qeveri pa shqiptarë. Absolutisht. E pse delni pra nëse s'guxon me pas? Dëgjoni, kjo është spaku këto 30 vite është aksion. Nuk ka ndodhë një qeveri që mos ketë përfaqësues shqiptarë. E kuptoj. Më së miri është ketë përfaqësues shqiptarë të cilët i kanë votuar shqiptarët. Dëgjoni, mund vendosen shembull, i marë 6 shqiptarë të cilët i caktojnë SDSM-ja dhe VMR-ja. Shemull, hipotetikisht. Po, dhe shemull, shemull, shumë shemull e rohën. Jo, më ka e mendojnë kryi, pëse mi caktuve ta gjithë shqiptarë? Shemull, që tjetë përfaqësimi shqiptarëve? Pse atëre egzistojnë partit politike shqiptarë? Kjo është e dëmshme për partit politike shqiptarë. Pra ndaj duhet në qeveri pa tjetër të ketë. A dhe jetë BDI, a dhe jetë Aliancë. Më besa ka, sa, 2 deputet. 2 deputet, ka po. Alternativa ka 2 ose 3 deputet. Dhe më thënë, janë partit të cilët nuk kanë legitimitet. Përsërim, bazë BDI-se cilë e ka legitimitetin më të matë, flasë për zjedet e 2020-ës. Po, pra, nga numëri deputetet, Aliansa për Shqiptarët është partia e dytë e cilë e ka legitimitetin. Dhe më thënë, në qeveri duhet ketë një parti e legitimume për Shqiptarët. Pra, ose BDI-a, ose juve. Ju kuptova drejtë. Ose të dyja. Ose të dyja, pa të lashe, se thëmë për të keshë, ose kjo. Më thënë, juve nuk dini për qeverisë pa që e nevoja, pa u akërku. Absolutisht. Në qofë se... Jo për hatër BDI-së, nësa jo thëtë unë e dalë edhe Aliansa dalë për hatër BDI-së. BDI-a i sjellë vendimet... Krynë vete. Po. Jo, i kanë organet partijake i sjellin vendimet në basë të asaj si vendon. Aliansa për Shqiptarët i sjellë vendimet në organet partijake, ashtu si e vlerëson, se duhet të jetë më mirë. Por, është shumë, as pak nuk është e rëndësishme për me. Relevanca të kjepu. A jemi brenda apo jashtë qeverisë. Dhe gjoni, deri në zgjedhje kam bëjtë fatmir edhe 8-9 muaj. Në qofë se zgjedhjet mbahen në mars ose prill. Absolutisht. Në qofë se mbahen të regullë ta në tërëshor, gati se 1 vjetë, kështu që nuk prishpun diçka, a jemi brenda apo jashtë qeverisë. Me rëndësi është që procesit të ecën edhe të ndodhin ndryshimet kushtetuese, respektivisht të fillojnë negociatat apo hapja e kapitujve për bashkimin Europian. Për bashkimin Europian. Kende shini faktorin këq, zotri kryetar, në arritjen e 80 deputetve. Cili është faktori këq? Është bashkimin Europian, është Amerika, po është tjetë dikën tjetë, edhe pse edhe Hungaria është pjesë e bashkimit Europian.
e kemi kryeministrin Viktor Orban, i cili në rajon është gogja shumë si aktiv, dhe një person, një figur, s'pa e themu, shumë e rëndësishme për VMRO dhe për mëjnë. Dhe ishte në Shqipëri para 4 dite, sot ishte në Beograd, po mundohet me... Ashtu pak të burim diplomatikën a thonë që ta lujnë ndërmjetës në këtë Balkan, po sa qërish me tre policit e arrestuar në veri të Kosovës, të Serbi, të kidnapuar, që të mos kapën për fjalet komentus të vetëvendosjes. Dhe që tani jemi në një situatë kur nuk e dim, nëse ndihma e Zotit Orban do të ishte nevojshme dhe në Macedoni, për shumë. Dënjoni, realisht, i shif një angazhimin edhe të Gjermanisë dhe të Francës, po? Si bartës kryesor të dy themelet, dy shtyllat kryesore të Bashkimit Evropian. Bashkimit Evropian. Janë goxha të angazhum këtë periudhë, por e kam përshtypjen se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mundohen pak më shumë se sa Shtetet e Bashkimit Evropian e japin maksimumin e vetë, sidomos vizita e fundit e senatorit Murphy me porosit qarta se tashmë nuk është çështje, më shumë është çështje sigurie kyçe shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian, se sa çështje tem zhvillimit ekonomik, zhvillimit demokratik. Unë e kisha rastin që në maj isha edhe në hearing në Senatin Amerikan, kur bisedoj çështja e Ballkanit Perëndimor, dhe dy njerëzit të cilët referonin, aty ishte zotri Scholle dhe zotri Escobar, dhe në bas të pyetjeve të një kongresmeni, kur i filloj negociatat Shqipria dhe Macedonia, si janë parashikimet, zotri Escobar tha se në vjesht Macedonia dhe Shqipria besojmë se i filloj negociatat me Bashkimin Evropian, edhe unë vazhdoj të jem optimist në këtë drejtim. Kisha desh përsëri e them që të ketë një konsenzus më të gjerë, shoqëror dhe politik. Tash, i shof këto zhvillimet e fundit, lëvizjet e fundit të zotri Orban, edhe në Shqipëri, edhe në Serbi, nuk e dija do vjen edhe në Macedoni. Të është një interesant, mirë pritur, po që si sjell votat të opozitës. Besoj unë, se jo që në konspirative, nuk du t'yn në... Apo nuk është konspiracion, a i bërit i re, prezidentin Vučić lirojt lut në shoku im Aleksandar. Kështu i tha? Regull, zdu të hy se dhe të ketë ndikim apo impact në Macedoni në ndryshimet kushtetuse. Ok, i kupto. Po mendoj se faktor kyç janë Shtetet e Bashkimit Evropian, kryesish Gjermania dhe Franca, dhe inkuadrimi drejt për drejt të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët të regojnë qartë se janë shumë të interesuar që Shtetet e Ballkanit Perëndimor sa më shpejt të fillojnë negociatat me Bashkimin Evropian, sepse më kjo është më shumë çështje sigurie se sa çështje zhvillimi ekonomik, politik, demokratik, e kështu me. Po i kuptoj. Sot nga VMRO do përmëne e pam një loj për krahe për nismën e Ministrit Krenarloga të drejtësisë, rreth... Po e quaj ashtu si duhet, zhbërjes së këti kompozicioni të Këshillit Gjyqësor të Maqedonisë. Por përveç se VMRO tha po japim për krahe se duhet demontuar atë edhe kryeministri Kovacevski, kështu duhet të bëjmë edhe largimin e qeverisë. Tani kjo, po japim për krahe, por s'po japim të plot, jënë këtë sinjale që ju mund të nai ledzonin dryshe se sa që thonë ata, është për afrem me qëndrimet, nuk është për afrem, apo është politikë, populizëm, po e në PR, ka këtu bazë. Shifni, nuk ka parti politike në Macedoni, duke i përfshirë edhe partit që jemi në qeveri, që pajtohet me sistemi gjyqësor. Po ju e shifni edhe intervistën e fundit të ambasadorit të Hollandës, jam porosit qarta se këj sistem nuk funksionon, se duhet bërë diçka. Veç asë ta i kalbë. Absolutisht. Edhe duhet bërë diçka, Ministri Loga është duke punuar në këtë drejti. Me dini, nuk mundet drejt për drejt të shkarkon apo të embron edhe në Këshillin Gjyqësor, po edhe në Këshillin e Prokurorve, po edhe në embrimin e prokurorve dhe gjykatësve, se duhet bërë diçka
absolutisht. Kemi biseduar edhe me ambasadorët, me shumicën e ambasadorëve edhe të Bashkimit Evropian, po edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Konstatimi është se na duhet proces vettingut, por disa ambasadorë na thonë se procesi vettingut në Shqipëri për shembull nuk ishte ashtu si duhet. Dhe nuk dha rezultate aq sa priti. Kështu që prandaj e thash ministri ynë është duke përgatitur një konferencë ndërkombëtare ku planifikohet të thiren ekspert vendor dhe ndërkombëtar në të cilën duhet vendosen kornizat e një ligji për vetting, i cili do ishte i kapshëm dhe i cili do të kishte efekt në sistemin e gjyqësisë dhe prokurorisë. Unë se kom lexu këtë intervist, apo këtë pres konferencë të vëmëro dhe përmënes, mirë që kanë reagu edhe vlerësojnë se ministri ynë ka thënë se kjo garnitur e këshillit gjyqësor në bazë gjitha atyre ngjarjeve që i pam dhe përpjekjeve para kamerave, për tira hatu. Absolutisht mendoj se nuk kanë kredibilitet dhe duhet të tërhiqen edhe gjindet një zgjidhje që ketë njerës kredibil, se përsëri po e them se nuk është se të gjithë gjykatës dhe prokurorët nuk janë të mirë. Ka edhe ndër ato plot njerës të cilët janë sinqert, korekt dhe profesional. Tek, qëndrojmë me pak të parezdojmë në rajon në këto 20 minutat e zoti kryetar, 20% që betet si një temë për cilën Alianca për Shqiptare do t'insistoj, apo do të veproj njërë si partnerët e koalicionit, për të masharu i lutë në shumë, se ka shumë pyte që po më përsëritën edhe online edhe tani, që letë në sharon kryetare lutë në shumë, nuk ka ndryshime kushtetuse, pa a vazhdojnë të qëndroj kështu, pa u të rjekë, më thonë Alianca, se ma të dërgunë e citatën, 6 shtator 2023, Alianca për Shqiptare nuk do të ojë për ndryshime, nëse 20% shi betet në kushtetut. Vazhdojnë të jetë qëndroj kjo? Absolutisht, do më thënë kauz e Aliancës për Shqiptare 20% që të rjekja 20% që të është prej 2018, një se zgaboj. Kur ishte marveshje e presës. Nuk jam 20%. Edhe atër ishte kushti, po. Fushat. Po, fushat, edhe si kaos, edhe vazhdojnë që ne çdo kund e kemi bisedu këtë. Realisht edhe me ambasadorët, po edhe në vizitat që i kemi pas në disa shtetet jashtë Macedonisë, të cilët i konsiderojmë si mike të shqiptarve, nuk kemi marrë në një porosi që zduhet për momentin të kërkohet 20%. S'keni marrë porosi? Jo, okay. Nuk kemi marrë se mos e kërkoni. Në shumë vende, edhe me shumë ambasador, edhe me shumë... Mos e kërkoni, që kanë thënë, po a mos e kushtëzoni, jo kanë thënë? Jo, jo. Kure kemi sëqaru, se qëfar është 20% që të tërhiqet kur ju kemi sëqaru disa përfaqësuesve ndërkombëtar, kanë thënë kjo është kërkesë shumë legjitime dhe shumë e thjeshtë dhe keni plotësisht drejt. Nuk e them se ka pas edhe disa ambasador, disa shumë pak, që në kanë dërgu porosin se mos e komplikoni situatë. Por ne kemi tjenë vendosur se apo e komplikoni situatën? Mos e komplikoni situatën. Apo e komplikoni situatën? Jo, unë mendoj se jo. Po nuk është në... Grupet punuse në kuvend nuk e kanë këto. Nuk është në tavullin. Përfaqësues i Aliancës për Shqiptare, kur i kam propozu ndryshimet kushtetuse, do më të qëfar duhet qëkojnë në parlament, përfaqësues i Aliancës për Shqiptare, deputet të ju në ka thënë se ne e votojmë, po ne do të vazhdojmë të kërkojmë se propozus është qeveria. Komisioni e jep një propozim si duhet të duke në ndryshimet kushtetuse, për sëri ne kemi përfaqësues tonë në qeveri. Dhe ne, deri në moment fundi, do të mundohemi që ta kërkojmë këtë drejt që është elementare. Dhe gjoni, është në nënçmuse, unë edhe me një emision në një televizion në gjonë Macedone, është në nënçmuse që gjoni popullë që 20%. Kjo është më çështje digniteti të bashkëqytetarëve tonë. E thashe dhe aty, për Macedonasit, në qofë se fletë Shqip, je nacionalist. Në qofë se kërkon të tërhiqet 20% që je ultranacionalist. Dhe kështu e paratjesin se kërkes e jashtë zakonshme, nuk e di çfarë, e komplikojnë situatën,
Ne mendoj se kemi konsenzus ndër shqiptarët, nuk ka parti politike shqiptare që nuk e kërkon këtë. BDI-a, ndjes. BDI-a nuk besoj se mund del kundër. Jo me Z në këtë kohë. Nuk besoj se mund dalin politikisht korrekt. Nuk mendoj, në qoftë se arrihet... Ministri jashtëm ta nuk është. Në qoftë se arrihet një konsenzus më i gjerë, dhe mjetë partive politike Macedonasë. Dhe votojmë VMRO-e dhe SDSM. Unë mendoj se atërë është momenti që edhe shqiptarët të thonë mjaftë mo 20%, edhe ne dhe të shrytëzëm, ministrat tonë edhe në qeveri mundë në moment fundit, kërkojnë me shdo kusht kjo të jetë të tërhiqet 20% dhe në vend të 20% të qëndronë gjua Shqipë. Dhe këtë dhe të bëjmë e them, duke i shrytëzuar të gjitha mjetet demokratike që i kemi në dispozicion si parti politike, do të mundohemi që të ndodhe ndryshimi 20%. Tani, apo bëni fushat të gjithë? Jo. Bitë pa mundënën? Apo jo? Fatmir. Sepse kam të lashë me kuptu i një partnerit qeveri, zëtë kryetar. Never... Qeveria nuk e përmen në asë një milimetr që është në që në këtë ndryshim kushtetus të prambullës, do të largohet edhe 20% që është një prej kryefjallëve dhe të kauzave të uja si Aljansë për Shqiptarë. Asë njerë më stuje... As njerë më stuj kur, as njerë më stuj kur, as njerë më stuj as njerë. Po, e kuptaj, po. Gjitha negociatat, kër i kemi fillu për hyrjen tonë qeveri, dy aso tre takime që i kam pas me kryeministrin, shdojre kam përmend se kjo është problem që ne seriosisht duham të zgjedhim. Duhet t'i gjemi zgjidhje. Vazhdojmë të mendojmë se nuk ndryshon asgjë kjo, nuk komplikon asnjë situatë. Vetëm se Macedonasit, dhe gjoni, din t'i komplikojmë punët. Imaginoni, VMRO-ja e pranonte kushtetutën kroate, apo është propozimin si modeli kroat. E qëfar është modeli kroat? Atyre s'ju pengon që bulgarët jenë pjesë e kushtetutës. Po edhe shqiptarët bojnë pakic, si kur të gjithë ato që janë nga 1-2%, 0.2%, 0.02%, një prej popujve që jeton, kombeve që jeton këtu, edhe është mbi gati se 1/3 e populatës, duhet të quhet si pakicat tjera. Edhe këtë VMRO-ja pranonte, edhe e propozonte modelin kroat. Do me thonë, mund të imaginoni, nuk kam problem me se bulgarët hynë. Po kam problem me shqiptarët. Po edhe shqiptarët hynë pakicë. Kjo është mentalitet që realisht është brengos. Edhe ne mendoj se duhet t'i kundërshtojmë kësaj, t'i themi se deshën apo s'deshën... Në këtë qeveri apo në qeveri të arshme? Në këtë qeveri. A mund t'ma sharon i lutë? Këtë qeveri. Te bëjmë shumë traqë, zëti kretar, te bëjmë shumë traqë. Ju thoni që nëse nuk ndryshot 20% shë alonca, i vëtën apo nuk i vëtën ndryshimet kushtetuse për përfshirën e bugarve? Djes, mës do këna kesh politikisht, për përfshirën e bugarve si pakic. Ne do të mundohemi deri në fund i thash, ti përdorim gjitha mjetet demokratike. A i vëtëni nëse nuk prej këtë 20%? E shofim, atë e vendosim në organet partijake. Ne do të bëjmë presion deri në fund. Nëse kemi përkraje për gjithë partive politike shqiptare, a besoj se vjen momenti, atër pabaditer nuk kalon kjo. Vërëtëm juve dhe besa po e thoni me zë këtë pun? Në qovë se të dy partit politike vendosin të i bëjnë ndryshimet kushtetuse, unë mendoj se është moment që shqiptarët pa tjetët të tërheki 20%. Pabaditer nuk kalon ndryshimet kushtetuse. Këtu jemi e shofë. Unë e di për vete se do të bëjmë qmos që është e mundur që të ndryshimet të tërheki 20%. Tania, po dalim të këtema e evropianve dhe anti-evropianve me këtë tim. Nga kërkesa për 20% mos të rizikoni vetën që të emërtoni si anti-evropianve? Absolutisht jo. Ju? Absolutisht jo. Pse vlerë evropiane është që të pranohet një gjukë? Ma thoni... Nuk është që unë e përkëtë. E di, veç... Nocioni VMRO-ja kundër dhe Aljansa për Shqiptarë në të një të ka. E hedhim si tesë. Po... Për nëjë bëjshë maqinerin e pjarët e këtë partive të punu. Unë e kam thënë edhe në debate maqinerin që kemi. Ma thoni një shtetë, jo në Europë, në botë, një shtetë të vetë, ku në kushtetut të ndo një shteti që ndronë një gjukë me përqindja për numra.
Në qofë se ka, ne vazhdojmë kështu. Në qofë se s'ka, hajde ta bisedojmë. Më thënë, jemi rast unikat. Kështu që nuk mund ta keq përdorim këtë, sepse nuk e kemi ne qëllimin që të pengojmë diçka. Unë e thash, prioritet mbi prioritetet, në çdo lloj kombinimi. Pa dhe unë ju pyta, a është kjo politik, për para se një fakt të cilin mund të shkojmë të ndryshu, më thatë më stuj kur, s'pa thamë, po për shfaq që skepticizm. Dhe Gjoni, ka momente të cilet unë besoj, se mund të kryohen, edhe duhet pa tjetër të insistohet me çdo kusht të kalojë 20%. Ne duhet të bëjmë punën tonë. Po ishte rast e marrëveshjen e presës, zoti kryetari, ju kujtohet, se ku kujtohet të dhe mund. Vetëm se unë va përkujtoj edhe njerë, rastin e presës, zotri Zaev doli në parlament, tash mund të ktheheni, 2019 në parlament, atëherë kryeministri i Maqedonisë edhe tha se tash nuk mund ta bëjmë, po ja publikisht ju them se Aleancës për Shqiptarët, ju kemi premtuar, se në hapjen e ardhshme të kushtetutës, duhet të tërhiqet 20%. Tash është hapja e ardhshme. Zotri Mickovski, 2021 në prill, në një intervistë të shkruar për TV, Koha, për gazetën Koha, të Beni, thotë se që s'kemi gjë kundër kundryshimit. Nuk i pengon që 20% të tërhiqet dhe duhet bëhet kjo. Zotri Kovacevski, jo një, disa deklarata që nuk i pengon. Ku është problemi? Pse dikush insiston me çdo kusht se duhet komplikohet dhe ne si shqiptar tërhiqemi çdo herë? Pres u tërhoqëm, hajde, se duhet NATO të hyrë. Tash, për bashkimin e Europian, edhe atër kemi bisedu me plot ambasador, edhe atër në thoshim hapje në arshme. Tash është hapje e arshme. Ata ambasador nuk ju thonë njëjtë në punë dhe se në heshë në detyrë? Jo. Se në njëjtë në detyrë? Tash, unë mendoj se ne duhet të insistojmë dhe rinë fund. Sidomos, në qovë se ka konsenzus në mjetë dy partive më të mdhaj politike Maqedonasi, është moment ideal që shqiptarët ta hekin atë stigmën e 20%, atë nënçmimin e 20%. Me shprejes që do e arrini, por... Ne do të bëjmë të shmos... Shumë me cishë për thëmë, se nuk është për ndjeli keqë, për kam që në momentin e caktum, qeveria nuk folë për ndryshimin. Juve në kryetarë, njëni për partnerve në qeveri, po të rinë që do e bëjmë, nuk umbir shpresat, po të më kej. Tre ministra aty të cilët, vendimet e qeveri se dini duhet cilën me konsenzus. Tre ministra të cilët do tjenë zëri Aleansë për Shqiptarë, të cilët janë zëri Aleansë për Shqiptarë, dhe do t'insistojnë edhe për këtë ndryshë. Po, po, duke e ditur që edhe juve sonë të thoni duke e ditur edhe kryeministri Kovacevski, zotin Mickovski, që juve s'do bëni penges, por që do kërkoni deri në fund maksimumin e saj, ata din që logaritën në votat e deputetve të Aleansës për Shqiptarë, dhe që në nas një moment s'do duhet të bënin tërheqet qëndrime të tyne, që s'do të negociojmë ose s'do e ndryshume 20%. Ne do të bëjmë të shmos dherin në fund që ta ecim këtë punë, dhe besoj dhe jam i sigur që ta ecim këtë punë. Mi, me shprej se do tjetë ashtu. Në kohën kur neve po tentojmë që ta ndryshojmë kushtetusën dhe t'ja rrim të dhe deputet, gjithjemi tërditën me lajme se që ndodhë në Kosovë, në verion e saj në veçanti, për juve, kjo që pëndodhë atje që ka është? Faj i Kosovës, dalim në temë, faj i Kosovës, faj i ndërkomtarve. Gjoni, unë... Se këtu është debatit ashtë për tashë. Qartë, shifni, shumica e njerëzve këtu janë të shqetsumë, realisht të gjithë ne, e thashe dhe parës, më shumë i ndjekim lajme të shfarë ndodhë në Kosovë për momentin, edhe shumica e lajmeve këtu në Maqedoni kalojnë në disi kështu duke mos i ndjek. Pa u vrejtë. Nuk besoj se ka shqiptarë që nuk është i shqetsumë. Unë kisha rastin që para 10 ditësh ta shpallë ministrin e punëve të ministrin e mbrojtjes të Kosovës si qytetar në deri në Gostivar, zotri Arment Mehaj. Në basa saj kishim ko për të bisedu pak më shumë për situatën aktuale politike. Për 12 qershor, zbashku me ministrat ishim në Kosovë e takume dhe krye ministrin. Situata është shqetësuese. Kosova është një punktum rezistencia minoris në Balkanin Perëndimor. Sa i thatë kryeministit me leje, për ndërpres? Dhe gjoni... Po gabon as po gabon kryeministri Kurti, si pas kjo është? Jo, kryeministri
është, si mbas me, është i sigurt në punët të cilat i bën, dhe me analizu ashtu si duhet, ka të drejt. Sovraniteti i shtetit duhet vlenë çdo në gjithë teritorin e Kosovës, absolutisht. Mirë, po. Dyshimi im i vetëm është, a është momenti tash. Dëgjoni. Për të vendosur sovranitetin, a? Absolutisht. Po të na dëgjë krimi sikur të thotë gjithmonë është momenti. Ligjet e Kosovës duhet vlenë në gjithë teritorin e Kosovës. Jo në Kosovë, edhe në Serbi, edhe në Bosni, edhe në Macedoni, edhe në gjithë teritorin duhet vlenë ligjet. A duhet vendimet sjellen me koordinim me faktorin ndërkombëtar? Absolutisht. Shifni, shqiptarët apo shtetet shqiptare. Po atëherë si më shpjegoni sanksionin në Kosovë që i vendosi Amerika për? S'ka pas sanksione ende. Po s'ka pas, ai je kem prayer defender, s'ka ndihmë në për ushtrim për FSK-n. S'ka. Zoti kryetar, kështu është. Vetëm duhet të jemi të vëmendshëm se shqiptarët, shtetet shqiptare janë investim mbi 100 vjeçar, mbi një shekullori amerikanëve në i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Ballkan. Dhe raportet, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po edhe me Shtetet e Bashkimit Evropian, po e them posaçërisht SBA-t, ne duhet jemi të koordinuar për çdo veprim që e bëjmë. Unë kështu e shoh. Mund se lëshimi vetëm i Zotit Kurtit, unë besoj përsëri se ai është në koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, besoj se sjell vendime pa mos bë konsulta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mos i beson edhe ishin deklaratat e të dyja palëve, por veç edhe një sen ta them, edhe opozita mendoj se duhet në këto momente e Kosovës absolutisht duhet të ulen dhe të jenë unik. Dëgjoni, Kosovës si asnjëherë më parë duhet opozita unik është, jo me pushtetin veç. Jo, të gjitha partitë politike, spaku ato të cilat janë parlamentare, flas për 3-4 partitë janë parlamentare më të mëdha. Mendoj se edhe opozita duhet të solidarizohet me kryeministin, apo të ulen, të bashkëbisedojnë, kishte do takime para 3-4 mujsh në qofse zgaboj, Zotri Kurti, atër kryeministri i thiri edhe përfaqësuesit kryetarët e partive politike të opozitës, po kjo luft që i bën opozita kryeministit, mendoj se është e teprume. Spaku mund të ketë kritika, po spaku këto kritika tjenë interne ndërmjet tyre. Që mësë mi bo publika, qysh? Absolutisht. Duhet tjenë, ma mirë në bajnë takime njërë në javën. E që mi bo qëndërimit Amerikan dhe Evropian, që është shumë publik? E shof. E që ati bëjmë, zoti kryetar, se edhe juve si kur po e minimizani si që pëndohën Kosovë? Jo, nuk e minimizoj. I keni thonë, zotëri, kryeministit Kurti ka të drejt, a s'ka të drejt? Po thoni që Amerikan, një investimin absolutisht ka drejt, ai mundohet ta mbron sovranitetin e shtetit. Absolutisht. E territorit të pavarësisht Kosovës. Pavarësisht që amerikanët dhe evropianët. E, lëshimi vetëm është koordinim. Unë besoj se ai nuk është i diskoordinum, nuk është i jo koordinum me përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara, po edhe me Shtetet e Bashkimit Evropian. Masa ende nuk janë marrë, shpresoj dhe besoj dhe uroj që mos miren masa konkrete që Kosova dëmtohet, unë s'kisha desh që për momentin Vučićit të duket si aset kryesori perëndimorëve në... Dhe viktima në këtë mes. Dhe viktim, fatkeqësisht, momenti është shumë i vështirë dhe shumë i rëndë, po mendoj se Kurti është, Zotri Kurti është personit të cilin flas personalisht, jo si kryetar partije, si individ flas, mendoj se është personit i cili i duhet Kosovës për këtë moment. Njeri të cilit unë personalisht i besoj si rallë ndo një politikani tjetër në Europë, nuk e them në rajon. Edhe veprimet e ti arsye tani? Unë të them vetëm duhet në qofë se s'ka koordinim me aleatët tonë perëndimor, duhet tjetë i koordinum absolutisht. Në qofë se ka lëshim, është vetëm në qofë se ka diskoordinim me ato. Unë mendoj se duhet tjetë të koordinim të vazhdushme. Edhe neve, jemi dëshmitar, rajon i vogël. Kryeministri Rama e dërgoj planin ose draftin idejnë e tina për themelimin asociacionet për komuna me shumicëve, po i më në detaje, të cilin besoci ja ka dërzuar kryeministit Kurti shumë kohë para se ta dërzoj të kancelari Scholz dhe presidenti Macron. Tani kishim zëvëndës kryeministin Grubi dhe ministrën jashtë Osmani, ministrën Osmani e tha
nga jo karikuishit ju, që po i kemi pa, është një gjë shumë pozitive për të isër përpar një propozim që duhet marrë shumë në konsiderat dhe shpresojmë që Kosova do e lexojë dhe do flasë për të. Jo, pyetja parë, ju e keni pa planin e kryeministit Rama? Jo, se kom pa, se keni pa. Po e kom pa komentin e zotit Kurtit për propozimin. Për planin, po. Po, e vërejtë, unë personalisht se kam lexuar, e kam dëgju se ka propozim për zotit Ramës. Nuk e di, a janë në koordinim, apo se janë në koordinim as pak, zotri Rama dhe zotri Kurti. Kisha desh që ka disa njerës më tujnë se ka komunikim të vazhdushëm dhe paratiten si dy pole të ndryshme, të cilët para publikut janë në kundërshtim. Kisha desh që tjetë e vërtet, këtë që të një, shumë të doja. Që tjenë të koordinum, po në qovë se nuk janë të koordinum, fatkeqësisht është dëshprim për gjithë shqiptarët. Realisht, dy kryeministra shqiptarë duhet të jenë komplet të koordinum, sidomos në veprime të cilët janë tashmë më shumë rajonale, po edhe punohet për çështjen e territorit të Kosovës. Në këtë aspekt, këtë jepit të drejtë? Dëgjoni, zotri Rama është kryeministri Shqipërisë, i cili duhet të reflekton dhe pak të jep përkraj më shumë zotri Kurtit. Unë mendoj se duhet të jep pak më shumë. Në qovë se janë të koordinum dhe paratitën para publikut, jemi në regu. Amo, në qovë se s'janë, ju pëthoni që... Në qovë se s'janë të koordinum... Ju pëthoni që gaboj kryeministri Rama? Jo, nuk them se gaboj, nuk mund të them se gaboj, se kush jemi ne të vlerësojmë se janë gaboj, shumë sinqerisht. Po mendoj se disi spaku prej asaj që e shofim ne prej jashtë, e kemi përshtypje se zotri Kurti është lënë vetë, edhe prej Shqipërisë, edhe prej opozitës. Më thonë, nuk është izolu, po është lënë vetë? Po është lënë vetë, shifni. Edhe ne dalim me si parti politike, dalim me nga një përkraje, ne s'kemi në një ndikim shumë madhë si parti politike këtu, po mendoj se duhet t'jemi më të zëshëm, por gjithë një e them se zotri Kurti e ka domosdoshmërisht tjetë në koordinim me aleatët perëndimor. Domosdoshmërisht. Zguxon të bën veprime të cilet janë në kundërshti me rekomandimet dhe propozimet e perëndimorve, ato të cilet në kanë dimu edhe në krijimin e shtetit të Shqipërisë, po edhe në krijimin e shtetit të Kosovës, po edhe në zhvillimin komplet të rajonit. Dë emisarët, Eskobar e Lajçak, kam pasur brëm, ose me ortonën shumë herët këtu, një videokonferencë me një gazetare në Këshillin Veri Atlantik në Washington, ku të dëtë një zëri, kam thënë që është propozim shumë i mirë, ide shumë i mirë, të rëshjallë të tyri, e të fatë me aljutë. Që për të atregu ato që nuk është se të gjithë mendojnë që ka gabu zëti Rama, ose që është izolu në një qash, ose i kanë izolu të gjithë të tjirë dhe po e sulmon kërë ministrin Kurti. Tani, qëli ka drejtu? Unë nuk e di, a është ullë... Unë përkëm probleme ju këptua. Shtu, shifni. Për zotin, po. Ne kemi, shifni, të dyja në kërë ministra Shqipta. Po. Të dyja në ato autoritetet të cilët duhet të respektojnë. Njani po bëbela me përëndimin, tjetëri s'po bëbela me përëndimin, se përqesim kështu... Nuk është mirë të amari ma anën e njerit. Unë mendoj se zotri Rama e ka thëmë publikisht se e ka koordinu me kryeministin Kurti për propozimin. Ka tentu që të flasë me propozimin. Kinë se edhe e ka dërgu propozimin, kështu kam informata që mund që edhe nuk është ashtu, që t'jep rekomandim, apo t'jep një farë feedbacku. Zotri Rama e patë si reagoj. Nuk jemi UFO, jemi Bashkim Evropian, jemi NATO. Mirë është t'abuaj një plan edhe për presjevën Medvegjën Bujanovcin. Kështu që spaku ajo që delë në publik nuk duket bukur, nuk duket mirë. Nuk duket bukur e spak. Edhe mendoj se në qovë se jo ato të dy zbashku, po duhet dikush të insistoni dhe t'i ullëm bashkë dhe t'ken
kenë qëndrime, në qofë se nuk janë të koordinu në bas perdeve. Në bas perdeve. Në minutat e fundit, pyetjet e Republikut, është zotria Gërm Kamberi, thotë kështu, pyetje për zotrin Taravarin, ju përshëndes dyve, disa muaj para futjes në qeveri, doli e gjithë partia në një pres të jashtëzakonshme, konferencë të jashtëzakonshme, dhe promovuan byllën e kazinove, dërsa tani, kur janë në qeveri, nuk dëgjohen. Por së kur ishin në opozit, e thonin se dojnë byllën madje edhe me protesta. Zoti Taravari, kush kjo temë e kazinove? Do me thonë, ne mbajmë qëndrimin e mbylljes e kazinove. Po kjo përdo që për dëgjohen i përqin qeveri? Jo, ka liqë i cili është në parlament, me sa e di une, procedur, dhe ne do të përkrajmë, ashtu si e kemi propozu edhe gjatë fushatës, edhe gjatë fushatës 2020-ës, kishim propozim liqë për mbylljen e kazinove, apo ato t'jenë larkësit caktume, t'i plëcojmë kushtet caktume, vazhdojmë që ndojmë në atë pozicion, kur t'vije ligji i cili gjindet në parlament, kur t'vije në diskutim, ne do t'a majmë qëndrimin, ashtu si e kemi të, se kemi ndryshu as pa. Zotri Nolav Bella, thotë kështu, nuk është në nëqmu se të jesh pjesë e qeverisë, dhe të thuar se qeveria propozon, propozim ndryshimin e kushtetutës ku, nuk është kërkesa për ndryshim të 20%-shit. Mëse ka propozu e ndë qeveria. Po se është dashur sot në shkoj në qeveri, për nuk shkoj e vërtetë. Edhe me shku sot propozim ndryshimi, deri në moment që hynë në parlament, zdo minister në qeveri mund të kërkojë ndryshim propozim. Kështu që e ndë nuk është definitive, e ndë nuk është dërgu. Lajmi fundit jënë tërheqë nga gara tre kandidatët për rektor të Universitetit të Tetovës, me cilët kemi diskutu dje, dhe për cilët në hyrje dhe ju parlamentarë fjallë, është zotrio kandidati Bashkim Zibiri, Myqërimi Rusë dhe Dervish Alimi, dhe vetëm zotrio Jusuf Zeneli duket kam betë. Që shpjo duket kjo, ne se tani morë një epilog, këta ishin shumë qartë, dje dhe në debat të këneve, që është një presion, është një person të cili gjithë struktura e ishë rektori, jënë pra pa ti, dhe tani këto edhe tërhek që të garës. Situatë shqetsu se unë kam reagu, bile ka pas kritika se jeni në qeveri, pëse se thoni këtë, po e kemi thonë edhe në qeveri, po edhe me zotri Ametin e kam bisedu, se e kemi obligim moral, intelektual, po edhe njerëzor që tempulli dituristë të cilin e qymë, e cilë është pasuria më e madhe shqiptarve të Macedonisë si universitet, tashmë kur kemi sasina duhet cilësi. Edhe është momenti që të intervenojmë. Jo, të intervenojmë në kuptimin që të imponojmë një kandidat. Po ajde të gjem një njeri i cili ka kredibilitet, i cili ka kapacitete menaxhuese, dhe të cilin e kam thënë edhe në disa poste në rrjetet sociale, ministri i arsimit do të caktonte si ushtues detyrë. Një periudhë caktume, e gjem, ka personalitete në Maqedoni. Dhe gjoni, tash... Po pëse një ministri të arsimit të ndryshme, thoni që kësë më në ideal, zot? Kështu, tash për momentin, senati e zgjedh rektorin. Kemi 4 kandidatë të cilët duhet të garojnë dhe dalin para senatit dhe se antarët të senatit të votojnë. Në bas të informatave që i kam, senat janë kryesisht përzgjedhur njerës të cilët janë shumë të afërt me ish rektorin, dhe i cili ka impact gati se absolut, 90% të antarët të senatit i kontrolonë. Pashalak. Në thonë, konkurs mund paraqiten edhe 20 vetë, në fund për cilin thot ish rektori ky bëhet, pra ndaj, unë e lezoha lajmin para se tym në emision, dhe është lajmë shqetsus. Shqipni, për 4 kandidatve, 3 kandidat të cilët shprejnë shqetsim për shkak të trustive, kërcnimeve. Kurdises, para prake. Kjo nuk më duket në regull. Imaginoni, kur ndodhen kjo në një universitet, imaginoni qëfar mund të ndodhen një institucione ku stafi janë punëtor të rëndomta, po të diplomuar, këtu i ke, mos tem, bi 50% të stafit janë profesor universitar, doktor shkencësh. Dhe unë përsëri sonte e shfrytëzoj rastin, jo si parti politike, thjesht si profesor universitar,
si njëri që ka punu gati se 6 vjet aty, 3 vjet pro bono, pa asnjë farë kompenzimi financiar, thjesht breng e çdo shqiptari, është Universiteti Tetovës të rangohet më mirë, të uthiqet më mirë, të ketë kuadro më të mira, të hiqet nepotizmi, keqpërdorimet, zgjidhet një njeri i cili do të ketë një mandat 4 vjeçar për ta standardizu dhe besoj për disa vjetë edhe për ta ngrit në listën e Shanghajit, në rangimin e universitetet. Prandaj, unë e shfrytëzoj rastin të gjithë intelektualet, po edhe studentët. Se votimi nesër është? Është momenti që të ngritet zëri, po mendoj se është nesër. Pre 24 majit, UT-ja nuk ka rektor, është pa rektor. Po ishë rektor, është kryetari i senatit. Ka një kandidat, kryetari i senatit është vullnetar, ishë rektori. Ishë rektori. Si mbas informatëve që i kam prej profesorve brenda, se 90% janë në ndikim të ishë rektorit, edhe pritet këto janë të rek, faktikisht nesër unanimisht zgjidhet rektori ri, me këtë garden, me këtë mënyrë, në qofë se i qasim i zgjedhjes rektorit në një universitet i cili duhet jetë ekstra kredibil, dhe absolutisht apolitik, mendoj se lejmë për shtypje shumë të keqe, po kemi, ka edhe një dit, nuk është vonë asë njerë, mu mendoj se është nesër momenti që edhe ato të cilët janë antarë të senatit, të ngrinë zërin. Në komunikatën e ty në thonë që tani përveç tek profesorët, që duhet të votojnë nesër, profesorati, edhe tek antarët e familjeve tyre po ushtrojnë presion. Në tek antarët, ju e dini që a presion, unë s'ka mandat familjës të që mund të votojnë, kështu që nuk e di. Unë nuk e di, po nuk është e rastishme, tre kandidat të cilët kanë bë fushat, edhe atë fushat relativisht mirë, edhe ta është tërhiqen brenda natës, do me thënë, është presioni jashtë zakonshëm, mund brengosë edhe një fenomen tjetër që në UT, fatkecish këto 10 vite, unë nuk e di ku është zëri studentor. Studentët janë ato të cilët i lëvizin shumë pun në plot qëqëri, në shumë shtete, dhe i nisin edhe revolucionet edhe ndryshimet, mund brengosë ajo që në UT, kam pas student perfekt, shumë më të mirë bile, zdojrë kam thënë studentët në UT, njëmë shumë ma entuziast, shumë më punëtor, si sa studentët në Shënqirili dhe Metodi edhe aty lideroj, por zëri studentor disi heshtin, po edhe kolegët profesor të cilët i kemi në UT, të cilët kur ulemi në kafe, bisedojmë plot gjëra, po se marin guzimin do të dalin edhe t'i thujnë njësa pun të cilët janë për të ardhmen e fëmijëve tanë. Nuk është me rëndësi, është edhe ajo kualiteti jetës tonë, po shumë me rëndësi është nesër qëfar shoqërie, qëfar shkolla, qëfar universitetes dhe qëfar spitalesh dhe ulejn fëmijëve, niprive dhe mbesave tonë që do të mbeten dhe do të vazhdojnë jetojnë këtu. Zotriu Tahiri, Besim Tahiri, thotë kemi zgjedhje, a shkojmë në zgjedhje kryetarë këtë vit apo jo? Si mbas informatave që i kemi, nuk besoj se si vjet do të ketë zgjedhje, por në Maqedoni çdo gjë është e mundshme. Kur mos doj kur. Po, kur mos doj kur. E lem të hapur, ne veç jemi në fushat, gjitha partit politike, jemi në fushat. Absolutisht. Kështu që nështë të mbajnë në vjesht vonshme, atër është më herët, nëntor duhet të mbajnë. Të regull ta pak parakohen, mars, prill, me zgjedhjet prezidenciale, ose të regull ta në qershor, po se besoj se dhe këtë zgjedhje prezidenciale plus zgjedhje parlamentare, se dy parë zgjedhje të ketë për 3-4 muaj, po edhe nëntor ose dhjetor të ketë zgjedhje, po përsëri prezidenciale në mars, për 4 muaj, duhet ketë dy parë zgjedhje. Ose si vjetë dhe vitë në arshëm, një ose dy parë vitë në arshëm. Mendoj se kompromisi do tjetë që në mars, fund të marsit, ose fillim prillit, bashkë zgjedhjet parlamentare me prezidenciale. Të në troqë, si kur dhe parlamentuam, kemi kampin opozitarë. Ta themi ashtu, zotrion Biljan Kasamin, me zotrion Afrim Gashe dhe me zotrion Izet Mexhitin, të vetë përjashtuare që pëjqun BDI-ja, në njërë nana, apo së një tavolin, dhe në tavolin tjetër zotrion Ali Ahmeti, juve vendohet, adhe pse të dy palë që thirin,
Gëtirin tek neve, tek neve, jo, cilin kam 50. Dhe doni... Po e lidhe me zgjedhjet gjithmonë. Po, po, unë i dëgjoj shumicën e liderve politik aktual që jemi. Disa, unë kemi komuniku, edhe me Zotri Ametin, edhe me Bilalin, me afrimin se kom taku moti, i zjetin gjithashtu se kom taku, po s'kom asë një farë problemi tullë. Unë në një emision të ju para 3-4 mujsh, e thash se ka opcion që gjitha partit politike shqiptare të tim. Kështu ma gjenit. Me njerë Bilalit, Tesërmen, hajde Arbenin dhe të mbaje, është pyzmeqar. Une nuk e kam kompleksin e asaj se kam qenë funksionari BDI-s. Në krahasim me kryetarët tjerë partive. Asë njerës kom qenë antari BDI-s. Nuk e kam kompleksin e qenurit funksionari BDI-s. Asë njerës kam qenë funksionari BDI-s. Në krahasim me tjerit. Edhe nuk e kam kompleksin e asaj se dikush mund të më etiketon ose të stigmatizon si bëdise, kur se kom votu bëdin, dhe këtë e temë publikisht, kam qenë prej atyre njerëzve që ka hymë politik për dy arsye. Një, privatizimi i partisë që ndodhë të premendu thacit, kjo fenomen ka pengu, dhe kjo ka qenë arsye pa pse jam kyqë politikës, 2015-të, edhe e dyta, të asilim ndryshimin në partit politike shqiptare. Se shqiptarët kanë nevoj për një qeverisje tjetër. Tjeshtë, si kur në Gostivar, tash, njerëzit kanë nevoj që tjetë dikush kryetar komuni, kaqë. Edhe në partit politike nivel qëndror. Të vendit. Unë mendoj se ka nevoj për ndryshime. Ndryshimi është demokraci, demokracia është ndryshim. Kështu që unë si kam këto komplekse që disa kryetarë partive e kam. Unë jam i gatshëm çdo moment edhe më pengon as pak, të ulem edhe me Izetin, edhe me Afrimin, edhe me Bilalin, edhe me Aliun. Me çdo kënd prej këtyre, kam pas mundësi pjot ma herë, jam taku, ulem. Ama në zirë, e këndër shkonit ma me qef? Kritikuesit më të mëdhit BDI-s këto 8 vjetë, 9 vjetë, realisht ka tjenë Aliansë për Shqiptartë. As kush prej këtyre që thonë tash është patarica, është ndimës, para një vjetë që ka tjenë qeveri me Aliun, tash delë thotë ti e patarica Aliut. Pa do juve i thoshet atyre, juve ju personali është, po Alianca për Shqiptarë të thoshte alternative su, bëtë patarica. Ne kemi thonë se s'kemi qenë. Tash ne kemi hy, edhe herën e parë ndodhë Alianca është largu prej qeverie kur qerit zieshin kush dhe hyje, alternativa besë. Pa marë parasysh, edhe kur kemi qenë në opozitë, edhe kemi qenë kritikues BDI-s për sëri, kemi qenë nga që mëzdojër të ulemi me gjitha partit politike shqiptare. Për sëri po e vazhdoja të mende. Për cilin, me cilin do ulemi në tavolin, se si do të vazhdoja. Për zgjedhjet tashme, s'keni plan? Të gjitha kombinimet janë të mundshme. Për gjithë jemi tapur. Po, unë e them, jemi tapur për gjithë dhe dalë Bilalin e se dhe thotin unë në zdu. Në qofë se, pa marë parasur, unë mendoj se për të gjëra duhet herë pasere të ulemi, bisedojmë, të koordinojmë, të kemi kanale komunikimi, të imbajmë ato kanale të komunikimit, kështu që fundit, kur vinë zgjedhjet, çdo parti politike, i shef llogaritë veta, ashtu si i del më mirë, normalisht ka edhe anketa, ka edhe vlerësime, ka edhe organe partijake, vendimi si dhe të në organe partijake, si të vendosim ashtu. Si të vendosim ashtu. Përëndirë shumë, zëtëri kryetarë, zonja zëtëri ishe me kryetarë në Aliansë për Shqiptarë, zëtëri një Arben Taravari, një hejtë kryetarë në Gostivarit dhe një mikë të madhë të Kik Plusit, po sa që është dhe timin, për të kuptu nëse po në ndronë politika, nëse po në ndronë kjo gjendje me këta të dhe deputet për të cilit me shpresë dhe shpresojmë shumë që do votojnë dhe do e arsytojmë të gjitha tëpë që a kemë punu në një kohë shumë të gjatë. Falemderit shumë, kryetare, respektoj shumë kontuaj. Falemderit për mundësine dhe falemderit për ftesë. Falemderit shumë. Zonja Zotrin, bëllim këtu Klik Plus, shihemi të hanën e arshme deri atërë të minë beqë. Shumë falemderit, kryetare. Respektoj.